pëci. Ju që nuk jeni të asta arrestas, gjej shmangën e. Hajde mos e bojkotoni, nuk është mbyllur mbledhja, ka 5 minuta pushim. Nuk mendon se nuk e ka njëri personale. Provoje ti kësh do përfundosh si ai tjetri që është aty poshtë. Duhet të vini të paraqiteni aty, ndryshe do shkosh për ndjekje penale, siç kanë shkuar shokët e tu. Kush do tani edhe një herë për të folur për publikun. Ishit që të gjithë me media të hapur se si Partia Socialiste kërkoi që mbledhja të zhvillohet me deputet që nuk janë të pajisur me certifikat sigurie, por mbledhja të jetë mbyllur për shkak se ka informacion të klasifikuar. Po deputetët që votuan këtë kërkesë tani thonë që ta shtyjmë mbledhjen sepse nuk kemi certifikat sigurie, por ne kemi vendim të ndërmjetëm. Unë nuk e shkel ligjin dhe nuk marr dot përsipër që të bëhem shkelës i ligjit dhe të shpërdoroj detyrën që Partia Socialiste të mbuloj në një gjë që ka për të mbuluar. Është vendimare politike, siç e pati e Partisë Socialiste me njoftimin që u bë para kohe, tani u bojkotu për momentin, nga Partia Socialiste, po nga frika e përballjes, e shihni që dëshmitarët e tjerë, ju jeni dëshmitarë si media, po presin në radhë për të ardhur për të dëshmuar, ka një vendim dhe ne duhet të jemi në seriozitetin që i takon kësaj çështje. Ka një vendim të prokurorisë e cila ka sjell sipas ligjit një prej dëshmitarëve të kërkuar nga ne, Ervin Muça, i cili po pret katë parë. Sa po e morën vesh, kërcyen nga Belaja dhe nuk vinë sepse e din që ka një vendim të prokurorisë që përcakton qartë konturet ligjore të kësaj çështje dhe duan ta fusin në kalenda për të mos u përgjigjur. Ne do të jemi këtu, mbledhja është e hapur sepse e përcakton rregulloria dhe ligji që çelja e mbledhjes bëhet me kuorum dhe vazhdimi i mbledhjes bëhet sipas ligjit. Kush nuk e respekton, ne do të vazhdojmë me pjesën e depozitimit që sot në mesnat, në SPAK, për cilët do dëshmitar apo persona që braktisin detyrën. Ndodhi për koincidencë apo për fat të tyre që siç ka ndryrë në datë 2/8 nga ora 11 deri në orën 5 të ditës tjetër për 20 orë në sistemin Teams, t'ju rastis prapë në të njëjtat ora. Secili e gjykon vetë, keni qenë me kamera, do t'i rikthejmë prapë. Mbledhjen do ta vazhdojmë pas 10 minutash me përfaqësuesit e Partisë Socialiste ose jo. Keni pas çdo mbledhje tjetër në këtë parlament, qoftë edhe seancat plenare, qoftë edhe mbledhjet e komisioneve, që edhe nëse largohen deputet, dalin hyn, vetëm momentin e votimit ka nevojë për kuorum, dëshmitë merren me mbledhje pasi është hapur dhe është çelur mbledhja dhe ne do të jemi këtu duke vazhduar detyrën. Kush ka frikë nga ata që i kanë futur në këto veprimtari që nuk duhet të fusnin, mirësh që të vinë këtu. Tani që t'ju përgjigjem dhe për këtë. Me qënë se ministri Brëndshëm ka kërkes të caktuar dhe thot që kam informacion të klasifikuar dhe në disa prej pyetjeve që unë jam drejtuar, thot që kam informacion të klasifikuar, kemi propozuar ta shtyjmë mbledhjen me ministrin deri në një moment tjetër, të pajisjen me certifikat sigurie deputetët e Partisë Socialiste që janë 5 që nuk e kanë marrë, pa diskutim dhe disa kolegë tanët, dhe tash zhvillojmë mbledhjen me dëshmitarët e tjerë. Partia Socialiste se pranon as këtë. Cila është arsyeja? Arsyeja është se kanë frikë zotërisë, ju ka ardhur Muço aty poshtë. Ju ka ardhur ai e para, e dyta e din se çka kanë bërë. Duke qenë se din se çka kanë bërë, kanë frikë për ballën. Tani, kjo është pse duan errësir, kjo është pse duan me drita fikur, kjo është pse duan mbledhjen me dyert mbyllura. Ma thoni ju, atë propozim që kemi aty, po e theve edhe në publik. Ministri të vitit tjetër, kjo mbledhje është e hapur për në datë 28, që të ketë mundësi të pajisen gjithë me certifikat sigurie, dhe të vazhdojmë me dëshmitarët e tjerë të cilët po presin. Po, nuk shërbim për asnjë gjë të Tani, Saljani, çfarë informacioni shumë diskutuam kur ishte e pamundur të diskutoj për informacionet e klasifikuara, pra, dyor, se kjo ishte arsyeja pse u kërkua me dyert mbyllura. Ja, por ky është absurdi. U kërku me dyert mbyllura dhe u votua në mënyrë unanime nga gjithë deputetët e Partisë Socialiste,
që të mos ketë problem të ndajet informacione klasifikuar, pra ishte propozimi tyre, pata bëja. Tani, për propozimin e tyre, thonë për që pun kemi ne ma të që kemi bërne. Po ne, si të zgjidhim me këta? Se këta këshu i kanë bërë çorape punë dhe ligjit. E më thoni ju, cila është një zgjidhje që zgjidhja është kjo. Dhe prapë ne po të regojemi fleksibël për të dhënë zgjidhje këti komisioni edimor dhe timit parlamentar, duke u thënë që kjo mbledhje, pika ku dëshmitari par është ministri brëndshëm Taulan Bala, të lihet e hapur për një ditë tjetër që t'i le mundësit pajisjen me certifikata sigurie. Se unë kam pyetur për gjysore, ministri thot ka informacion të klasifikuar, nuk përgjigjem. Dot se ka këtu persona që s'kan certifikat. Ose ka një propozim tjetër, që për jo them live, çdo person që ka certifikat sigurie, pavarësisht se mbledhja e komisionit, nuk ka kuorumin e dur, por e çelur, është si e till, ta vazhdojmë ata që janë, të ecim me hetimin deri në fund, nuk bllokohet hetimi, ose ndryshe do ta bëjnë hetimin instancat tjera që janë. Ne do të jemi këtu, presim dëshmitarin dhe nëse shpërdorojnë detyrën që i lënë në rrugëve dhe dëshmitarin që e kanë nxjerrë nga shtëpia, është në të drejtën e tyre, i thonë burgu tapë. Vetëm një pyetje të fundit, sipas jush